O zotrin, ju lutem tash mbas një viti u kujtuat prapë për të bërë të njëjtin debat që është ezauruar tashmë. Tash unë nuk dua të futem midis jush në mosmarrveshje që keni një, në grup. Jo, zotin Noka, e keni gabim, nuk kam asnjë urdhër përveç rregullores kuvendit, ju lutem. Zonja Dhurata. Po durobë se për procedur janë të gjithë, ju lutem, kur t'ju vi radha. Zonja kryetare, zonja Çupi, po s'flas dot. Zotin Noka, ju lutem. Zonja kryetare, ju bëra sqarimet, ju lutem. Dua t'ju kërkoj vëmendjen në fakt gjithë kolegëve dhe mbështetjen kërkesës time të gjithë kolegëve të kuvendit që ju të thrisni ministren e kulturës në një seancë urgjente për të raportuar mbi shkatrimin e urës së Zogut. Është një urë ndërtuar në vitin 1927 kur kryeministri ishte Ahmet Zogu dhe mbas 100 vitesh ura e Zogut po shkatrohet. Ka qenë një urë nga më të bukurat e cilësuar si ura më e bukur e Ballkanit, sa i takon pjesës inxhinierike dhe arkitekturore dhe sot po shkatrohet. Një urë që ka qenë me 6 harqe kur është ndërtuar, sot ka 5 harqe, pra shkatruar një pjesë, por unë bëj thirrje sot gjithë kolegëve dhe që të më mbështesin gjithë kuvendi për të bërë gjithçka për ta mbrojtur urën mos të shkatrohet. Një urë 100 vjeçare kur kryeministri ishte Ahmet Zogu dhe qeveria sot me kryeministrin Edi Ramën nuk po bën asgjë paktën për ta mirëmbajtur se ajo është e ndërtuar. Prandaj ju bëj thirrje të gjithë kolegëve të vi ministri atë na raportoj çfarë po bëhet. Ishi me pamjet e drejt për drejta nga kuvendi i Shqipërisë, me sa duket ka pasur një debat midis dy grupimeve të Partisë Demokratike, atë të Zotit Berisha dhe Ali Behajt në lidhje me rendin e ditës. Në këto momente po diskutohet mbi urën e Zogut, e cila është drejt amortizimit, me sa duket, si pasoj edhe të kushteve atmosferike të javëve të fundit.